Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Një gjethe e vetme e kësaj bime, kuron prostatën, trajton diabetin dhe pastron këto probleme. Shkencëtarët kanë zbuluar se gjethet e hithrave mund të shërojnë prostatën dhe të trajtojnë gjithashtu edhe diabetin. Edhe pse jo shumë njerëz janë të vetëdijshëm për këtë gjë, gjethet e hithrave kanë pasuri të shumta medicinale dhe mund të trajtojnë një sërë sëmundjesh të tilla siç është për shembull diabeti. Medikamente të ndryshme përdoren kundër alergjive, nuk bëjnë asgjë më shumë se trajtimi i shenjave. Ato kurrë nuk mund të jenë në gjendje të zgjidhin problemin tuaj themelor për alergjin. Për fat të mirë vinë në ndihmë gjethet e hithrës pa asnjë efekt anësor. Për të përgatitur çajin e hithrës, shtoni një lugë gjethe me gjethe hithrash në një gotë me ujë të nxehtë. Pastaj mbulojini kupën dhe e lini për 5 minuta përpara se ta shtypni atë. Pini disa gota çaj hithrë çdo ditë dhe shtoni hithrë në ushqimet tuaja dhe në sallata në mënyrë që të përfitoni vlerat e kësaj bime. Gjethet e hithrës gjithashtu mund të përdoren për dëmtime të lëkurës, djegje dhe probleme të ndryshme të saj. Ja disa mënyra dhe përfitime kryesore të hithrave. Gjethet e hithrave pastrojnë gjakun, luftojnë bakteriet, trajtojnë sëmundjet reumatizmale dhe përdhesin, nxisin prodhimin e qumshtit, luftojnë infeksionet e veshkave dhe të traktit urinar, përmirësojnë qarkullimin e gjakut, eliminojnë mukusin e grumbulluar në mushkëri, luftojnë hormonet dhe tiroidet, trajtojnë anemin, luftojnë zbokthin dhe rënien e flokëve, rregullojnë nivelin e sheqerit në gjak, forcojnë flokët dhe thojnë të tuaj. Gjithashtu ato përmirësojnë shëndetin e veshkave tuaja, duke i bënë që të funksionojnë më mirë. Çaji i hithrës i ngrohtë ose i ftohtë në verë, ndoshta nuk futet në listën e zgjidhjeve të preferuara të çajrave për shumë konsumator. E megjithatë ky çaj është shumë i shijshëm dhe ka plot vlera, sepse arrin të ulë dhimbje, të qetësoj alergjit, të përmirësoj sistemin imunitar, të mbrojë zemrën, të përmirësoj tretjen, largon inflamacionin dhe shëron probleme me lëkurën. Hithra është një bimë e egër që përdoret rregullisht në Shqipëri, sidomos byreku i famshëm me hithra. Hithra gjendet kudo në vendin tonë, ndërsa emri i saj shkencor është Urtica dioica. Përmira vite me radhë, hithra është përdorur gjerësisht, jo vetëm si burim ushqimor për fibrat, por edhe një bimë mjekësore e cila është shumë efikase për organizmin. Nëse hithra përdoret si një burim ushqimor, duhet të dini që ajo është e pasur me protein, njësoj si spinaqi. Hithra mund të thahet dhe mund të përdoret për çaj. Lulet e bimës së hithrës përdoren kryesisht për përgatitjen e këtij çaji. Çaji i hithrës është i fortë dhe ka një efekt të menjëhershëm në organizmin tuaj. Për shkak të flavonoideve, karotenoideve, vitaminave dhe mineraleve që ai përmban. Hithra është veçanërisht e pasur me kalcium dhe magnez, madje edhe më shumë se barishtet dhe zarzavatet e tjera. Këto ushqyes merren direkt nëpërmjet çajit të hithrës, i cili është një burim shumë i kërkuar në mbar botën. Disa prej vlerave befasuese të hithrës do t'i rendisim në këtë video. Ato përmirësojnë shëndetin e veshkave. Vlerat më premtuese të çajit të hithrës kanë të bëjnë me veshkat. Ky çaj ka efekte diuretike dhe ndihmon në stimulimin e urinës, duke përmirësuar kështu edhe shëndetin e veshkave. Çaji i hithrës përmirëson edhe shëndetin e prostatës dhe parandalon kështu zhvillimin e gurve në veshka. Flavonoide dhe karotenoide që gjenden të çaji i hithrës së bashku me sasinë e lartë të vitaminës C i japin kësaj pije efikase lidhjen dhe fuqinë e plot për të forcuar sistemin imunitar. Shkencëtarët kanë zbuluar një lidhje të drejtë për drejtë me konsumimin të rregullt të hithrës dhe uljes të tensionit të gjakut. Përbërësit anti-inflamator si dhe kaliumi ndihmojnë në uljen e presionit të gjakut në arterie dhe në enët e gjakut, duke përmirësuar kështu edhe qarkullimin e ti dhe funksionet të oksigenit në çdo pjesë të organizmit. Një gjë e tillë ul shanset për atak në zemër, ishemi, ose komplikacionet të tjera kardiovaskulare. Gjithashtu përmirëson edhe tretjen.
Antioksidantët dhe vetitë kundër inflamacionit të çajit të hithrës e bëjnë atë fantastike kundër problemeve me tretjen. Çaji i hithrës ndihmon në rimëkëmbjen e shëndetit të gjithë aparatit tretës dhe promovon rritjen e bakterieve të dobishme. Çaji i hithrës ka efekte qetësuese dhe ai mund të ndihmojë në lehtësimin e simptomave, akneve, ekzemës, iritimeve dhe njollave të tjera të lëkurës. Ju mund ta pini këtë pije për të përfituar këto efekte, ose mund ta përdorni lëngun për të lyer zonat e prekura të lëkurës dhe për të siguruar një përthithje maksimale. Çaji i hithrës përmban shumë minerale të shëndetshme, përfshir kalcium, magnez dhe hekur. Kjo bën një çaj të jashtëzakonshëm për njerëzit të cilët vuajnë nga anemia, por edhe për parandalimin e sëmundjeve gërryese të kockave me kalimin e moshës. Çaji i hithrës mund të përdoret për të ulur dhimbjet e muskujve, shpinës, kokës, lëndimeve të lëkurës e të tjera. Ky çaj është i fuqishëm, saqë mund të përmirësoj gjithashtu edhe dhimbjet që mund të keni nga inflamacionet. Aplikimet e jashtme të çajit të hithrës janë po aq efikase, madje më të drejtë për drejta, por gjithashtu sugjerohet të pini çajin e hithrës për të përfituar më shumë prej vlerave të tij. Përfshijeni hithrën dhe çajin e saj në regjimin tuaj ushqimor, në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Dhimbjet e kyçeve vijnë për shkak të sëmundjeve dhe problemeve të ndryshme shëndetësore, duke i lënë njerëzit në agoni dhe në vuajtje. Këto dhimbje trajtohen në disa kura mjekësore. Një prej tyre është edhe hithra. Kjo bimë shumë efikase në zbutin e dhimbjeve. Ajo lufton inflamacionin në organizëm, pagëson entjet dhe largon dhimbjet. Një nga mënyrat më të mira për të përfituar nga këto vlera është çaj hithrës së freskët ose asaj të thatë. Çaj hithrës përmban shumë minerale të shëndetshme, përfshir kalcium, magnez dhe hekur. Kjo e bën atë një çaj të jashtëzakonshëm për njerëzit që vuajnë nga anemia, por edhe për parandalimin e sëmundjeve gërryese të kockave me kalimin e moshës. Për këtë çaj ju nevojitet një filxhan çaji me hithra të freskëta dhe 2 filxhan çaji me ujë. Mbani doreza gjatë pastrimit të hithrave dhe lajni mirë ato me ujë të bollshëm. Më pas, hidhini në një tenxhere dhe lejeni që të marrë një vaj. Uleni zjarrin dhe lejeni të zgjejë në pak kohë. Menjëherë më pas kullojeni lëngun dhe pijeni. Shtoni mjaltin nëse keni dëshirë. Merrni një lugë çaji nga gjethet e thata të hithrës në një çajnik për rreth 2 gota me ujë. E zgjeni për të paktën 10 minuta. Më pas kulloni lëngun, shtoni mjalt për ta ëmbëlsuar dhe pak kanell, e cila ndihmon për inflamacionin. Mund të pini një ose 2 gota në ditë për sa kohë që ndjeni vetëm të mira prej tij. Çaji i hithrës është i fortë dhe ka një efekt të menjëhershëm në organizëm për shkak të flavonoideve që përmban, karotenoideve, vitaminave dhe mineraleve të shumta. Hithra është veçanërisht e pasur me kalcium dhe magnez. Madje është një barishtë shumë e mirë, edhe më e mirë se zarzavatet e tjera. Flavonoide dhe karotenoide që gjendet të çaj hithrës, së bashku me sasinë e lartë të vitaminës C, japin kësaj pije efikasitet të plot në lidhje me fuqizimin e sistemit imunitar. Aplikimet e ndryshme të hithrës janë po ashtu efikase, madje më të drejtë për drejta, por gjithashtu sugjerohet të pini çajin e hithrës për të përfituar më shumë nga vlerat e tij, të cilat janë shumë të rëndësishme për organizmin. Në mjekësinë popullore, hithra njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore, për shkak të efekteve të saj pozitive në shërimin e disa sëmundjeve. Përdorimi i kësaj bime gjatë periudhës së pranverës ndihmon në pastrimin e gjakut edhe për të sëmurët me anemi. Këshillohet që gjatë kësaj kohe të konsumoni sa më shpesh bimë të hithrës në formën e sallatës ose edhe të gatuara në sup ose në byrek. Gjithashtu mund të pini 3 gota çaj në ditë nga kjo bimë. Kjo bimë ndihmon edhe në problemet që mund të shfaqen në mëlçi, por edhe për prodhimin e lëngut të tëmthit. Për këtë qëllim mjekësor, rekomandohet të pijet 1 gotë në ditë nga ky çaj i përgatitur me hithër. Është më mirë që të pijet herët në mëngjes në mënyrë që t'jap efektin e duhur. Një ndihmë të madhe jep hithra edhe për një funksion sa më të mirë të veshkave dhe sëmundjeve të tjera aromatike dhe artritit. Për të përgatitur çaj nevojitet një lugë me bimë të thata dhe të grimcuara.
Kjo mas i dhe në një gotë me ujtë nxehtë dhe lirë në qetësi për 15 minuta. Më pas, kjo recet është gati për konsumim. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpëndarni dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tuaj.